Aktualisht, situata paraqitet në këtë formë, duhet ditur që jemi në 5 pikat të nxehta që vazhdojnë puna. Në kënet, tek ajo 4 kaqja, ku punohet për nxjerrjen akoma, mendohet të jenë dhe 2 deri në 3 kufoma. Kemi në afërsi të shkollës të Kryqi Kuq, besoj se me nxjerrjen e një kufome femre tash në mëngjes dhe arrin numrin në 40 gjysë të nxjerra nga rënojat, në Durrës 17, në Thuman 23 dhe ne dhe 1 plus 1 shkojnë gjysë 40. Vazhdojmë punën në Via Mare, që janë specialistët turq dhe të Maqedonisë Veriut. Kemi lagjen 16 të 2 gjelat, lagjen 6 të 2 gjelat, edhe aty do të vazhdoj puna, dhe gjithashtu në Thuman të Krujës. Pra janë 5 pikat nxeta që po vazhdojmë punën për nxjerrjen dhe për të parë kontrolluar nëse ka kufoma tjera apo trupa të tjerë. Gjithashtu ka përfunduar në 4 pikat të tjera kërkimet dhe janë përfunduar si në Hotel Tropical, në lagjen 16 tek tregu, në kabarishenësën Ministrisë Mbrojtshme dhe tek Hotel Juvenilia. Managjimi njerëzve cilët janë nga shpite dëmtuar, ne jo më larkë se dje, e managjuar rreth 700 banor, të cilët janë darë në hotelet në gjion e Durrësit, për gjatë gjion Durrësit, por dhe në afërsi të shkollave kemi hapur palestra, ku janë strehuar këta banor. Mund themi që po merren masat të plota, sepse po shikojmë që edhe koha është dhënë që mund të ketë rreshje, duke pasur këtë problematikë, i hoqëm nga pika e grumullimit pranë stadiumit dhe i kaluam në vende të mbyllura, siç janë palestrat dhe hotelet. Përparësi do t'i jepet hoteleve që njerëzit kanë kushte sa më të mira për të kaluar këtë dhimbje sadopak. Ditën e vit do të filloj me grupet e punës për të verifikuar të gjitha banesat dhe pasaj për të filluar fazën e dytë të marrëmasat e plota për të eventuar çdo gjë që ne ta kemi sa më të qartë të gjithë situatën që paraqitet në qark.